nga kryeqyteti morën rrugë drejt veriut të vendit. Një grup qytetarësh të martën me autobus kanë për të vizituar liçenin e ujmanit në organizimin e ndërmarrjes së Iber Lëpencit. Udhëtimi në temperaturat e larta ishte mbase më i sigurt në jetën e tyre. Ata nga Mitrovica deri te Gazevoda, nga para e prapa po përcilleshin nga njësitë elitare të policisë së Kosovës. Rreth mesditës arrin tek diga e liçenit 12.5 km, prej ku të rinjt u njoftuan se uji është në nivelin maksimal. Si vjet ka pas ujë që nuk mohat mend në dhëna tona për mi 20 vjeçare. Mysafirët donin të mbanin kujtime nga ky atraksion. Për ujmbledhësin, 75% të cili gjendet në Kosovë, 25% në Serbi, u dhanë edhe detaje interesante. Lartësia digës është dikon 101 metra, 692.5 lartësi mbi detare. Këto duket se po bënin për shtypje të pranishmëve. Vizite së rralli priu kryeshefi i ndërmarrjes, i cili që optimist se kjo nuk do të mbetet e fundit. A vetëm si një fillim, edhe për vizitat të tjera, edhe studimore, po edhe për qytetarë thjesht të cilët ndoshta nuk kanë ndonjë interesim me funksionimin. Pjesë e turit që organizohet në kuadër të muajit të rinisë ishte edhe i dytë i ekonomisë. Këto aktivitete po organizohen me pa se çka ofrojnë ndërmarrjet publike për Republikën e Kosovës për tritë në veçanti. Veç bukurive që panë, studentët e fushës mësuan edhe të reja. Na i shpjegun inxhinierët edhe për pikat gjeologjike, ku na treguan që në rast të tërmeti, ato e caktojnë lëvizjen. Para largimit, vizita gati 3 orëshe nuk mbyllet pa një foto të përbashkët. Ashtu si rruga e shkuarjes, edhe ajo e kthimit deri në Mitrovicë u përcoll nga forcat e rendit.